Katër motra nga Karolina e Veriut të Shteteve të Bashkuara të Amerikës kanë dhënë mbrëmë në Korçë një koncert bamirësie për zonat e prekura nga tërmeti i 26 nëntorit. Një koncert të tillë do t'japin edhe sonte në Katedralen Ortodokse të kryeqytetit. Jessica, Lidia, Natalia e Valeria janë një prej grupeve më të njohura muzikore në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe për herë të parë kanë dhënë një koncert jashtë shtetit të tyre. Një gjë e tillë është bërë me dinë nga kompozitori Alban Dhamo, që i ka shoqëruar katër motrat amerikane. Qëllimi i koncertit është për të dhënë një kontribut në lidhje edhe me fatkesin që në investit sa po ndodhi në Shqipëri për të mbledhur fonde për tërmetin 26 nëntorit. Aktiviteti i tyre është mjaft i ngjeshur në Shtetet e Bashkuara. Ato kanë luajtur në shumë salla të njohura atje dhe ky është koncerti i parë që ato bëjnë jashtë Amerikës. Dhe është, ne kemi fatin që ti kemi këtu në Shqipëri. Hope that our music was able to bring a smile to their faces and to give them some mrekulluar që për herë të parë jep një koncert jashtë vendit saj, shumë më tepër një koncert bamirësie. Pas këtij koncerti, të gjithë të pranishmit kanë dhuruar kontributet e tyre financiare në ndihmë të prekurve nga tërmeti.